Zoti Tahiri, ju patët takim këtu në Shtetet e Bashkuara me prokurorin e përgjithshëm Jeff Sessions. Cilat ishin temat që u diskutuan me zotin Sessions? Për mua si ministri i Drejtësisë së Republikës së Kosovës ishte një takim jashtëzakonisht i rëndësishëm me zotin Sessions. Temat të cilat i kemi diskutuar me të ka qenë fuqizimi i sundimit të ligjit edhe me tutje në Republikën e Kosovës. E kemi informuar për reformat që kanë ndërmarrë tash 14 muaj si ministri i Drejtësisë, për angazhimin tim të përbashkët së bashku me agjencitë që janë prezente në Republikën e Kosovës, pra nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç është OPDAT, ICTAP, INL, dhe një nga temat më të rëndësishme që kam kërkuar nga zoti Session ka qenë përkraja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Republikën e Kosovës në agjendën e Interpolit. Tani, pra me 20 nëntor të këtij viti do të bëhet takimi ku ne shpresojmë që do të jemi anëtar me të drejtat plota si Republika e Kosovës, dhe padyshim këtu ka marrë mbështetje të plotë nga zoti Session se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vazhdojnë të punojnë fuqishëm të edhe të sigurojnë vota tjera për Republikën e Kosovës, që Republika e Kosovës të jetë anëtare me drejta të plota e kësaj organizate të jetë rëndësishme, pra siç është Interpoli. Një nga sfidat më kryesore të Kosovës është edhe gjykata e posaçme, dhe ju para se të vinit këtu patët një takim me prokurorin e posaçëm Jack Smith, të cilit i propozuat përmbushje të gjitha detyrimeve të Kosovës. Cilat janë këto detyrime dhe në që fazë është puna? Realisht, Republika Kosovës ka përmbush gjitha obligimet e saj që dalin në karshi kësaj Republike deri me tani. Pra ajo gjykatë është të themeluara në bazë të ndryshime e kushtetuese që i kemi bërë dhe dy ligjeve që janë në fuqi, dhe ne normalisht ajo që kam kërkuar nga zoti Smith është që të sigurohemi që të respektohen në plotësi të drejtat e atyre që nesër mund të jenë të akuzuar nga kjo gjykatë speciale. Ajo është që është të tetë rëndësishme për ne si Republikës së Kosovës, që qytetarët tonë trajtohen konform konventave ndërkombëtare për të drejtat e njerëzit në këtë rast që mund të jenë të akuzuar. Dhe tashmë Republika e Kosovës nuk ka asnjë obligim sa i përket kësaj çështje, dhe normalisht ne do ta respektojmë gjithatë që do del nga kjo gjykatë, pra, dhe siç e dini deri më tani akuzat e para ende nuk kanë dalë nga kjo gjykatë, dhe Republika e Kosovës tash do të vazhdoj bashkëpunimin në suazat të këtyre ligjeve dhe që i kemi në fuqi. Në fillim të tetorit ju lajmëruat tërheqjen tuaj dhe me kërkesën e partisë tërhoqët atë. Por cilat ishin arsyet që ju shtyn ta paraqisni? Unë kam theksuar edhe më herët, kam pas disa shqetësime, sa i përket që kanë bënë me fushën e sundimit të ligjit, shqetësime të mia që i kam bërë të ditura edhe te kryeministri edhe te kryetari i partisë, dhe normalisht kërkesa atyre ka qenë që unë të vazhdoj të jem edhe me tutje të vazhdoj të drejtoj Ministrinë e Drejtësisë, një ministri të tetë rëndësishme, dhe tashmë jemi në një periudhë shumë të rëndësishme në një numër shumë të madh të reformave që i kemi ndërmarrë, dhe kjo është e tëra që mund të them për këtë çështje. Një nga marrëveshjet e fundit me Serbinë lidhur me bisedimet ishte ajo për integrimin e institucioneve të drejtësisë në veri. Ku qëndron ky proces? Kjo është një prej marrëveshjeve më të rëndësishme që Republika e Kosovës ka arritur në kuadër të procesit të dialogut me Republikën e Serbisë pranë në Bruksel. Jam shumë i lumtur që në nëntorin e vitit të kaluar ne kemi arritur që ti funksionalizojmë pra gjykatën themelore të Mitrovicës dhe në anën tjetër edhe tri degët e saja në Zveçan, Zubin Potok dhe Leposavić, pra janë gjithsej 42 gjyqtarë serb që kanë filluar punën në atë pjesë Kosovës. Këtu është janë përfshin edhe numri një pjesë e gjyqtarëve që vijnë nga komuniteti shqiptar, po ashtu janë edhe 13 prokuror nga komuniteti serb që vetë se janë vendosur pra në zyrat e tyre, dhe tashmë është një proces se pothuajse normal i funksionimit të këtyre gjykatave. Jam shumë i lumtur që thash prap së bashku edhe me Bashkimin Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, mendimin e tyre kemi arritë të vendosim këtu gjykata, dhe tashmë edhe qytetarët e Republikës së Kosovës që jetojnë në këtë pjesë të Republikës së Kosovës e kanë mundësi që t'ju drejtohen gjykatave për çështjet të cilat ata mendojnë që duhet ju drejtohen. Debati për ndryshimin e kufive që nga presidenti Thaçi është quajtur korrigjim i kufive, dhe nga Serbia është një ndarje ose vënje e kufirit mes serbëve dhe shqiptarve, po mbizotron kjo lloj ideje. Duke qenë një nga njerëzit e afërt me presidentin Thaçi, si e shihni ju një ide të tillë? Jo, padyshim unë nuk duhet të komentoj, është një ide e presidentit të Republikës së Kosovës, dhe secili ka drejt që të ketë një agjendë të saj për këtë kësaj çështje. Në këtë rast edhe presidenti i Republikës së Kosovës e ka një agjendë të qartë sa i përket
dialogut me Republikën e Serbisë dhe fazës, më mirë të them, fazës finale të dialogut. Ajo që është tetë rëndësishme është që ne si Kosovë dhe si dy vende në fakt në Ballkanin Perëndimor, Kosova dhe Serbia kanë nevojë për një marrëveshje e cila do t'i hapte rrugën dhe perspektivën këtyre dyja vendeve. Tashmë jemi të bllokuar, edhe ata kanë të bllokuar perspektivën evropiane, po ashtu edhe ne hasim në shumë probleme në fuqizimin e subjektivitetit ton ndërkombëtar. Këtë periudhën e fundit siç ishim kemi ngjecë edhe me çështjen e njojeve, edhe me antarësimin e organizatave ndërkombëtare. Pra, ne si Republikë e Kosovës po humbim energji jashtëzakonisht të mëdha në këto çështje dhe në anën tjetër fokusin më të madh duhet ta kemi në sundimin e ligjit, në politikat që lidhen me shëndetësi, me arsim, me zhvillimin ekonomik dhe mos humbim shumë energji. Për atë arsye mendoj që jemi në një periudhë që ne si Republikë e Kosovës, po ashtu edhe Serbia duhet ta përmbyllim këtë proces dhe fokusin e madh tek jemi në problemet të cilat në vërtet qytetarët ballafaqohen çdo ditë. Ju faleminderit, zotë ministri. Faleminderit për intervistën. Faleminderit.